Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjell recetën e përgatitjes së tavës së kosit me mish qengji. Kjo është metoda se si unë e përgatis tavën e kosit për familjen time. Ndoshta ju keni mënyra tuaja të përgatitjes. Megjithatë, di të them që çdo anvis dhe çdo shtëpi ka metodat e veta të gatimit. Nëse kjo mënyrë ju pëlqen, mos harroni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Tani le të nisim pa u mbukur me përgatitjen e recetës. Unë mishit të qengjit i jap një skuqje të lehtë. Mund ta vendosni mishin edhe direkt për të sjerë, por duke e skuqur merr një shije edhe më të mirë. Ka shumë që e bëjnë tavën e kosit edhe me mish pule. Nuk ka asnjë gabim, mund ta bëni me çfarëdo lloj mishi që preferoni. Unë këtë herë kam përgatitur me mish qengji. Mishin thjesht e kam vendosur në një tigan ku kam hedhur pak gjalp dhe kur gjalpi ka shkrirë, kam vendosur aty edhe mishin. Do ta lëm mishin që të skuqet në të dy anët, derisa të shikoni që mishi ka lëshuar lëngun e vet në tigan. Por ka filluar të ndryshoj edhe ngjyrën. Dhe kur mendoni që mishi ka marrë skuqjen e duhur, në tigan do të shtojmë edhe ujë, derisa të shikoni që mishi do të zjejë mjaftueshëm. Pra për përgatitjen e tavës së kosit, mirë është që më përpara mishin e qengjit ta keni të zjerë, duke qenë se në furrë tava nuk do të qëndrojë për një kohë shumë të gjatë. Dhe kur mendoni që mishi ka zjerë aq sa duhet, tani do të fillojmë me përgatitjen e recetës për ta futur më pas në furrë. Mos harroni që përpara se ta hiqni mishin nga zjarri, mishi të ketë pak lëng, pasi lëngun e mishit në këtë rast do ta përdorim për përgatitjen e tavës së kosit. Tani në një tepsi ku do të përgatisim edhe tavën, do të vendosim thelat e mishit. Dhe tek mishi do të shtojmë gjithashtu edhe një gjysmë filxhani kafeje me oris. Oris mund të shtoni pak më tepër ose edhe më pak nga sa kam shtuar unë në këtë video. Pasi shtojmë edhe orizin në tepsi, tani do të shtojmë në tepsi edhe lëngun e mishit. Duke qenë se lëngu i mishit nuk është mjaftueshëm në këtë rast, unë kam shtuar edhe pak ujë, në mënyrë që tava të ketë lëng mjaftueshëm për të përgatitur në furrë. Dhe tani në një tas kam hedhur edhe kosin. Kosin gjithmonë unë ja hedh me sy, duke e përshtatur edhe me madhësinë e tepsisë. Nëse keni një tepsi më të madhe, sigurisht do të përdorni më shumë kos. Ose më pak kos nëse keni një tepsi më të vogël. Te kosi kam shtuar edhe një lugë gjelle me miell. Më pas me një tel dore trazoj mielli me kosin, derisa të shikoni që mielli është tretur komplet dhe nuk ka më kokriza tek mielli. Tani do të marrim pak nga lëngu i mishit, e shtojmë te kosi dhe vazhdojmë të trazojmë kosin derisa të formohet një masë e njëjtë. Të gjithë masën që kemi në tas, pra masën e kosit, e shtojmë tek tava ku kemi edhe mishin dhe orizin. E trazojmë mirë e mirë, dhe tani në tavë mund të shtoni çfarë të keni dëshirë. Unë preferoj që tavës t'i shtoj pak piper të zi ose piper të bardhë, i shtoj pak hudhër dhe pak limon. E di që ndoshta shumë prej jush do të më thoni që kjo nuk është tavë kosi, sepse ke përdorur hudhëra, ke përdorur limon, por unë e kam përshtatur sipas shijeve të familjes sime.
Nena përqen shumë shija e tavës kosit në fund fare që të ketë pak limon dhe të ketë edhe hudhra, prandaj kush ka dëshirë mund të mos ia shtoj fare as hudhrat dhe as limonin. Kush ka dëshirë mund të shtoj sipas shijeve të tyre. Mos harroni të shtoni gjithashtu edhe krip sipas shijeve tuaja. Më pas të gjithë përbërësit i trazoni mirë dhe në fund fare, përpara se ta fusim tavën në furrë, unë i shtoj sipër edhe pak gjalp. Edhe kjo është në dëshirën tuaj, nëse dëshironi mund të përdorni pak vaj ulliri. Dhe tani tavën e kosit e kemi gati për ta futur në furrë. Mos harroni që përpara se të fusni tepsi në furrë, furra të jetë nxehtë në 200 gradë Celsius. Dhe kur furra është nxehur mjaftueshëm, do të fusim tavën e kosit për të paktën 25 ose 30 minuta. Megjithatë, kozgjatja e pjekjes së tavës së kosit varet edhe nga furra që keni në shtëpi. Gjithsesi, keni parasysh që përpara se ta hiqni tavën e kosit nga furra, lëngu në tepsi, pothuajse të jetë mpiksur komplet dhe të jetë bërë një masë e trash. Dhe nëse shikoni që edhe sipër tava e kosit ka marrë atë pjekjen e lehtë, gjithashtu edhe mishi, por edhe ka arritur trashësinë që duhet, tani tavën e kosit mund ta heqim nga furra. Në furrën time unë kam pjekur për 30 minuta dhe më pas tavën e kosit e keni gati për ta servirur për familjen tuaj. Është një nga ato recetat tipike tradicionale shqiptare, me pak përbërës por me shumë shije. Dikur nëna tona kanë gatuar shumë thjesht, me përbërës që të gjithë i kemi në shtëpitë tona, por që në fund fare, rezultati është fantastik, një tavë që a vlen ta provoni. Unë shpresoj shumë që kjo recetë ju ketë pëlqyer, siç u thash edhe në fillim, secili nga ne ka metodat e veta të gatimit, ndoshta disa nga ju mund ta gatuaj në forma të tjera, ju jeni të lirë të më shkruani poshtë te komentet metodat tuaja të gatimit për tavën e kosit. Mos harroni që këtë recetë ta ndani edhe me miqtë tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu mos nguroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilen e vogël anash kanalit në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës, deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.